Përshëndetje, unë jam Arlind Disa, bashk do t'jemi në special report këtu në ABC News. Polumbarët gjetën në bun trupin e vajzës së dytë të familjes Sarazi, 8 vjeçaria u gjetë pranë vendit quajtur Rjetat e Peshkatarve, rreth 300 metra larg urës së bunës, nga ku dyshohen të jenë hedhur në lum gruaja me 3 fëmijët. Kërkimet vazhdojnë për nënën dhe djalin e mitur 3 vjeçar, trupat e të cilve mendohet të jenë në të njëjtën zonë. Pa kor, pasu përcol në banesën e fundit, vajza e madhe e familje Sarazi, polumbarët në zorën të pajet nga ujrat e lumit bun vajzën tjetër. Trupi 8-vjeçares u gjetë rreth orës 16, ndërsa po në të njëjtin vend, dyshohet se është edhe trupi nënës Alma Razit dhe djalit të vogël 3-vjeçar. Pas kërkimeve në të gjithë gjetësin e lumit, polumbarët, forcat e armatosura të ushtrisë dhe banor të zonës u përqëndruan pranë vendit të quajtur Rjetat e Peshkatarve, gati 300 metra larg urës së bunës, ku dyshohet se është hedhur 31 vjeçaria me 3 fëmijët. Kërkimet po kryhen aty pasi ka dyshime se trupat mund të jenë mbajtur nga rjetat që përdorin peshkatarët. Nga vendngjarja, ministri i Brendshëm Taulan Balla u kërkoi grave dhe vajzave të mos e tolerojnë dhunën dhe të denoncojnë autorët. Ne kemi përgjegjësinë tona si shoqëri në tërësi, sëse duhet të japim më shumë besim vajzave dhe grave që ta denoncojnë, ta kalojnë këtë momentin e vështirë të asaj vendimarrjes që duhet marrin për të shpëtuar nga kalvari i vuajtjeve, nga kalvari i dhunës, i gjitha formave. Më herët, gjatë të hënës nga ura ku dyshohet se Alma Razi i dha fund jetës së saj dhe të fëmijëve, banor të Shkodrës hodhën lule. Për të zbardhur ngjarjen e rënd, burime thanë se policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë së bizneseve që ndodhen përgjatë lumit, ndërsa në pyetje janë marrë disa familjarë të çiftit. Të afërmit e erdhë gjysa Razi, të cilët nuk pranuan të flasin para kamerave, mohuan që 31 vjeçari të ketë dhunuar bashkëshorten dhe fëmijët e tij. Për mos marrveshjet që çifti kishte kohët e fundit, ishin në djeni. Nuk ja falim nuses vendimin final që ka ndërmarr duke i marrë jetën dhe 3 fëmijëve. Erdhëgjysi kishte pikë të dobët fëmijët, nuk i ka keq trajtuar asnjëherë. Punonte gjithë ditën në dyqan celularësh për t'i dërguar në shkolla private. Çifti kohët e fundit ka pasur debate dhe Alma merrte ilaçe në ambulatorin e lagjes për gjendjen e rënduar emocionale, por këtë vendim as nuk mund ta imagjinonim. Ndërkohë, Erdhëgjysa Razi, që prej të dielës ndodhet pas hekurave, i dyshuar për shkaktim të vetvrasjes së 4 anëtarëve të familjes së tij, mohon që ndaj tyre të ketë ushtruar dhunë. Humbjen e kontakteve me familjarët ai e denoncoi në datën 3 maj. Do të shkojmë tani në një komunikim të drejtë për drejtë me gazetarin Ervin Leka. Përshëndes Ervin, atëherë vetëm pak momente më parë prokuroria ka lëshuar një njoftim në lidhje me ngjarjen ku ka konfirmuar, le të themi kështu, disa detaje për cilat ne kemi raportuar në lidhje me ngjarjen, apo jo, çfarë thuhet konkretisht? Ju përshëndes, atëherë teksa kërkimet në lumin dhe lështratin e lumit Buna vijojnë për gjetjen e nënës dhe të djalit 3 vjeçar, tashmë prokuroria e Shkodrës ka bërë edhe një deklarat për sa i përket fakteve të gjetura nga hetimet e kryera deri më tani, ku thot se shtetësja Alma Arrazi pikërisht me datë 2 maj, pra të këtij viti, ishte në një lokal, teksa konsumuar edhe një kafe me kunatën e saj, ndërkohë që rreth orës 8:10 minuta të mbrëmjes, pra të kësaj date, të datës 2 maj, ajo është larguar dhe është ndarë me kunatën e saj dhe ka qenë në paktën sipas kamerave të sigurisë në shoqërinë e 3 fëmijëve të saj të mitur. Nga marrja në pyetje e kunatës, pra bashkëshortes së vëllait të arrestuarit Erdhëgjysë Aga, pra pikërisht ai ka deklaruar se nuk ka ushtruar dhunë ndaj bashkëshortes, ndërkohë që vet për sa i përket edhe kunata, pra që ka qenë edhe personi i fundit që ka pasur kontaktin me Alma Arrazin, ajo ka deklaruar se nuk ka dhënë asnjë shenjë për sa i përket gjendjes së saj të rënduar psikologjike, ndërsa nga deklaratat e dhëna ka deklaruar pra se ajo do të largohej me vëllain e saj, i cili do ta priste me një taksi, por në këtë moment pra ajo ka humbur edhe gjurmët rreth orës 8 të mbrëmjes së datës 2 maj. Ndërkohë nga këqyrja e kamerave të sigurisë është parë teksa
lëviz në drejtim të urës së vjetër të Bunës, siç një ndryshe në qytetin e Shkodrës ku ka dyshime se pikërisht nga kjo urë ajo mund të jetë hedhur në kushte të rënda psikologjike së bashku me tre fëmijët ku tashmë dy vajzat e mitur janë gjetur në shtratin e lumit Buna, ndërsa vijojnë kërkimet për djalin e mitur 3 vjeçar dhe nënën Alma Arrazi. Ndërkohë sipas prokurorisë në trupin e të paktën dy fëmijëve nuk janë gjetur konstatuar pra shenja të dhunës, ndërsa për sa i përket shkaqeve thot se ka qenë pra dhuna psikologjike e vazhdueshme që Ergysi ka ushtruar ndaj familjarëve të tij, por edhe tradhtia bashkëshortore apo ofendimet e shumta në familje çka mund të kenë çuar në kushte të rënda psikologjike të nënës 39 vjeçare që të ndërmarrë këtë akt të rënd. Tashmë po vijon ende në fakt kërkime në lumin Buna, por edhe sekuestrimet e disa kamrave të tjera pasi duan që të zbulojnë edhe momentin ku pra është parë për herë të fundit Alma së bashku me tre fëmijët e saj të mitur, por edhe nga vendi se ku është hedhur. Tashmë kërkimet për sa i përket trupit të nënës, pra 39 vjeçare dhe të djalit 3 vjeçar, janë fokusuar në zonën e quajtur si rrjetat e pashkatarëve, vetëm 300 metra larg urës së Bunës, pra urës së re të Bunës, pra që përdoret edhe për pjesën që lidh Shkodrën me zonën e Shkodrës, dhe pikërisht aty janë fokusuar edhe kërkimet e polumbarëve, ndryshe nga një ditë më parë ku ushtrin rreth 5 kilometra larg vendit të ngjarjes në Daragjat, ku gjet edhe trupi fillimisht i vajzës 9 vjeçare të çiftit. Ervin Lega, të falenderoj për këtë raportim, nëse do të ketë zhvillime të tjera, do të lidhemi sërish. Sociologët ndërkohë e quajnë një tragjedi nga më të rënda të viteve të fundit. Ata thonë se pavarësisht çdo gjëje vrasja e fëmijëve nga nëna, kur nuk është e justifikueshme. Gzim Tushi tha në ABC News se familja shqiptare ka pësuar tronditje të madhe. Sociologu Gusim Tushi thot se ngjarja e Shkodrës është një nga më të rënda të viteve të fundit dhe një tragjedi për familjen shqiptare. Pa diskutim, kjo ngjarja e sotshme kam përshtypjen që është një nga më të rëndat. Ndoshta kam përshtypjen që niveli i kriminalitetit në këtë rast ka arritur në kulme që me të vërtet duhet përbëj një këmbar alarmi dhe një shqetësim të madh social për shoqërinë shqiptare, e cila tani më vajti ka 3 dekada, por sidomos në këtë dekadën e fundit ku niveli i intensitetit dhe gjerësia e krimit në shoqëri është egzageruar, është shtuar për masa të frikshme, për masa anormale, gati-gati që të duket sikur si jetojmë në shoqëri, po sikur jetojmë në një spital psikiatrik, ku krimi gati-gati është bërë një bukë e përditshme, është bërë një limf që rrjedh normalisht në shoqërinë tonë, deri në nivele sa që gati-gati ne jemi mësuar me fenomenet të tilla. Në një intervistë në ABC News, Tushi tha se pjesa më e madhe e krimave, vrasjeve dhe vetvrasjeve, burojt nga marrëdhëniet e çekuilibruara në familje që sjellin pasoja fatale. Viktimat nuk gjykohen, asë nuk paragjykohen, por kam përshtypjen që precedenti është i dënushëm. Ne nuk mund të pranojmë dhe të justifikojmë për çfarë do lloj arsyesh që të kemi një lloj suicidi të tillë që nëna vret veten bashkë me fëmijët e saj për të gjitha llojet e arsyeve. Destruktiviteti në marrëdhënie midis burrave dhe grave, midis prindërve dhe fëmijëve ka marrë përmasa alarmante shqetësuese të jashtëzakonshme. Nëse do t'i bënim një diagnostikim të vërtet situatës, unë ju garantoj që pjesa më e madhe e krimit, e dhunës, e vrasjeve dhe vetvrasjeve burojnë pikërisht nga marrëdhëniet e destruktuara brenda familjes. Sociologu Tushi vë edhe një herë theksin tek tre element bazë për minimizimin e sa më shumë të ngjarjeve të tilla, siç janë rikthimi i vëmendjes tek përthama familjare, shkolla dhe institucionet shtetërore, që kanë përgjegjësinë kryesore ndaj shoqërisë dhe individit. I arrestuari për vrasjen e çiftit të moshuarve në fshatin Bodrish të Dropullit ka mohuar para hetuesve që të jetë ai autori i krimit. Thoma Mastora nuk ka pranuar të ketë goditur për vdekje Kosta dhe Kleoniqi Ilian, pavarësisht provave që janë gjetur në banesën e tij. Bashkëshortja e Mastoros tha për mediat se ai ishte njëri i dhunshëm dhe është kuruar për probleme të shëndetit mendor. Prej të dielës, kur buri sa i vu në pranë nga përvrasjen e dy të moshuarve në Dropull, Eftiqi Mastora thotë se ndihet e tronditur dhe e turpruar. Mua i më baroj të sti, më kam baruar, nuk ka punë më me mua, nuk ka më falni. Në Lot, 73 vjeçaria mohon që familja e saj të ketë pasur konflikte me bashkëshatarët Ilia, por pranon se ajo vetë, her pasere, është dhunuar nga autori Thoma Mastora. Në dy raste,
Ajo e ka denoncuar burin e dhunshëm në polici. Në qoftë e kishte tërmend, lakin nuk. Bëndeve e këta kishte tërmend, atë gjë. Po, që se kishte tërmend. Dhe të shkarkon dhe të kumë. U zhuti janë e të vindë të shkarkon dhe siqë. Bende nga hera, nuk. Ma mirë muan, muan, jo botë. Botë një. Bashkëshortin që thotë se është trajtuar disa herë për problemet të shëndetit mendor, nuk e ka takuar në burg dhe shprehet e vendosur për të mos pasur kur kontakte me të. Unë të takoj atë, për qa? Qa ti dhem? Ki more në gjavë dy blej? Qa ti dhem, më nëne? Qa ti dhem, më e shkrata unë? Qa? Eftiqi Mastora tregon se javë para ngjarjes, 69-vjeçari ka marrë një kredi për të cilën ajo u informua nga punonjës të policisë kur ajo vu në pranga. Nuk di të thotë nëse kjo kredi ka qenë arsye e krimit të rënd. Më tha polici, e qa pun ke me atë, me bankën ti tha, se shumë që thoni, nuk di gjë, nuk di gjë. Ndërkohë, në policia, autori dyshuar i vrasjes së Kosta dhe Kleoni Qilia nuk e ka pranuar krimin, por buri me thanë se ka prova shkencore, që Thoma Mastora është personi që ka qëlluar për vdekje me sende të forta çiftin e bashkëshortëve. Në Gjirokastër, mbrojtjen e Mastorës nuk e ka marrë përsipër asnjë avokat. Mirë, do të flasim për një temp tjetër, ato që ka marrë vëmendje sidomos ditët e fundit, kryeministri Rama vjen të konfirmoi dhe të postoi për ndjekësit e tij në rrjetet sociale se do të jetë i pranishëm në nisje të turit të tij me diasporën në 12 maj në Athin, takim ky që është mediatizuar edhe në Greqi, ka marrë formën e vetë të analizës, ka një farë pozicionimit medias greke në lidhje me këtë vizit kryeministrit Rama në Athin të dielën e ardhshme. Për këtë do të flas tani në studio me Frok Çupim që më bashkohet në program. Mirë se erdhe Frok. Faleminderit. Është i vendosur kryeministri për teja atyre se çfarë gazetat në Greqi shkruajnë pak ditë më parë. Pra, takimi do të zhvillohet, nuk ka të bëj fare me Belerin, ai do të shkojë për agjendën e tij shqiptare politike apo jo, të vendit të tij. Padyshim, kjo është një hera e parë që një kryeministri i Shqipërisë këto 30 vjet, të paktën, ka një agjendë ekuivalente me shqiptarët që jetojnë në botë dhe me shqiptarët që jetojnë këtu në sensin politik, në sensin zhvillimeve politike. Kjo është në radhë parë është jo thjesht kujdes dhe plotësimi i neneve të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Por mbi të gjitha është një urë që hidhet nga shteti shqiptar dhe sigurisht nga qeveria mes shqiptarëve që jetojnë në botë, mes interesave tyre dhe interesave tona. Po ka dhe një vlerë tjetër të cilën media greke ende s'po e zbulon dhe jam sigurisht do ta zbuloj. Pak nga pak, sepse atje ka gazetar normal të paanshëm, pa dyshim. Është një vlerë shumë e madhe se takimi një kryeministri të Republikës Shqipërisë me këto terma në Greqi, po marrim pastaj në vendet e tjera të Europës, do të thot një mbështetje, do të thot një ajustim politik, ma dje edhe civil, qytetarë të njerëzve, të shqiptarëve që jetojnë atje me rregullorat, me normat, me ligjet e atij vendi. Praktikisht, Greqia, nëse nuk do të kishte atë shumicë shqiptare që ka për cilën thotë se janë diku të 700.000 shqiptarë, do kishte probleme shumë të mëdha me moshën e popullsisë, do kishte probleme të mëdha shumë me zhvillimet e biznesit, do kishte shumë probleme të mëdha me raportet midis moshave dhe midis racave që jetojnë dhe punojnë në Greqi. Megjithatë, aktiviteti i tanishëm i qeverisë shqiptare, domethënë praktikisht i kryeministrit, ka lidhje me një fushat që po vjen, një fushat politike, një fushat zgjedhore që është në vitin 2025 dhe plotësohet në këtë kuadër dhe një kërkesë e politikës, ose si thuash, e deontologjisë politike shqiptare, që shqiptarët që jetojnë në jashtë të mund të marrin pjesë në politikë bërjen e Shqipërisë.
A do të ndalohe Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, për shkuar në Greqi për ato arsye që ishte thënë? Për të vërtetën, tentativat e politikës greke për të ndaluar më janë dukur gjithmonë të vjetra, më janë dukur shumë primitive, më janë dukur madje. Këto nuk ka ndodhur pas kohës së gjeneralëve, pas kohës së juntës, nuk ka ndodhur më as në Greqi. Po Greqia praktikisht me veprimet që po ndjek, pa dyshim që ka një arsye që e bën këtë gjë, ka një arsye, asgjë s'po ndodh në Ballkan pa një arsye, dhe ka një arsye që lidhet me zhvillimet botërore, ka një arsye që lidhet me, për mua në radhë parë, lidhet me zhvillimin e vrullshëm të shtetit shqiptar. Do me thënë, shtetit shqiptar tashmë ka dalë prej parashikimeve të si të Serbisë, ashtu edhe të Moskës, ashtu edhe të Athinës. Do thotë që është në gjendje të ruaj stabilitet, është në gjendje të ketë sovranitet politik, është në gjendje të ketë mbi të gjitha sovranitet ligjor, sovranitet kushtetus dhe sovranitet të zbatimit të ligjit. Kujtohet bashkë kemi qenë për të folur për kontekstin ku Shqipëria është me Athinën zyrtare, më kujtohet që ke thënë se politika greke ka mbetur në nivele arkaike. Çfarë kushton shtri dorën me një qeveri që ka fqinje? A, u falenderoj për vërtet që ma sillni këtë gjë, dhe këtë pikrisht këtë po shikoj edhe pas atit saj bisede tonë. Më thënë, politika greke është këtyr të lavdërojt për gëdhel politikat që veti kishte hedhur poshtë. Si praktikisht, ajo ka shpalur Greqia, politika greke, ligji grek ka shpalur si të pat dëshëruar një organizatë që ati është quhet Agimiar, dhe ka konsideruar dhe konsideruar shpalur si një organizatë të ndaluar, thuajse terroriste. Sigurisht që ka hedhur poshtë prej shumë kohësh, ka hedhur Mavin. Pasaj, në gjitha takimet me shqiptarët dhe në takimet me Europën, nuk e ka pranuar kur se e lavdëron një organizatë vorjo e periote, që farë nuk eksiston, realisht nuk eksiston, asë geografikisht nuk eksiston. Po tani të gjitha këto organizata po bëjnë tërë ligjin, po bëjnë humorin, po bëjnë politikën në qeverinë greke. A do të jetë e fryqme? Besoj se qeveria greke dhe kryeministri i Greqisë, i cili nuk është vetëm vetë një politikan, është vjen nga një familje, dinasti politike, nga një dinasti politike caktuar, me siguri e keqja me madha është se jam i sigur që nuk është ai inisiatori i kësaj gjeje. Qeverinë greke e kanë tërhequr, po e tërheqin pas vetës organizatat të ndaluara në botë, thuaj se në prag të një zhvillimi jo normal. Është takimi disat që zhvillon një eurodeputet grek, i shkon Fredi Belerit në qeli. Ndodhi dhe sot. Shumë shkurt një koment edhe në lidhje me këtë. Pra është në vazhdim e këtyre ndikimeve që qeveria dhe forca qeverisë politike greke ka nga të tjera, le të themi, faktorë të jashtëm? Pa dyshim, qeveria greke po tenton, majoranca greke po tenton të ruaj supremacinë e saj në zgjedhjet që vijnë, qoftë edhe duke përdorur metoda arkaike të shkuara. Për mendimin tim, do më thënë, e shfarë shikoj, është Balkani në këto raste po shkon aqë shumë mbrapa sa që po e konsideron asusi që ka ndodhur në krizat më të mëdha balkanike, që vrasës i im, do më thënë, njeri u im që vret fqinjën, është heroim. Do të thot që vret me plumba, do të thot që vret ligjin, do të thot që vret pacjen, që vret gjëtsin, e tjere, e tjere. Në këtë vijë që po shikoj me këtë Bejlerin, mund të cinike duket, por kam përshtypjen si kur politika greke nëse do marrë anën e këtyre organizatave realisht të padobishme, se të thush organizata ekstreme djathiste, derin terrorizëm, atërem edhe vrasës si dropullit ka mundësi që të shpallet, ky që ka vrarë dy njerës ka mundësi që shpallet e eurodeputeti i Greqisë në Parlamentin Europian, dhe nuk është fare që di, përderi sa ka vrarë fqinjën, është hero për ta. Dhe kjo është e pa logjikshme, pra ndaj themi,
që shkon në fazat arkaike. Kjo që po bën qeveria shqiptare është një ndim, edhe një, si më thënë, një kamban për politikën greke që të zgjohet, të shkoj tek elementet e përparuar që në fund fundit edhe nuk i kanë munguar në të shkuar. Por me sa duket, është duke ndodhur dhe një gjë që ka një krahasim me Kosovën, do me thënë, ashtu si politika e Serbisë po deklaron, si që dëgjuam që çështja e Kosovës përjetësisht do jetë çështje e Serbisë, me sa duket ekstremistët e Greqisë tentojnë që ta mbajnë çështjen e ligjit të luftës, dhe jo thjesht ligjit të luftës, por të mbajnë shqiptarët që kanë jetuar, shqiptarët musliman që kanë jetuar në Greqi, dhe pasurinë e tyre ta mbajnë nën kontroll. Falenderoj që ishën studio. Faleminderit juve. Mirë, duket se do të ketë të reja se e takon grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe grupit qeverisës, për nga qeveria. Gjithashtu, kryeministri është ai që njofton diçka për ditën e nesërme, ku rreth orës 10, siç thot në një postim të tij, të shpërndar vetëm rreth 10 minuta më herët, thot që për qeverisjen, ligjin, korrupsionin dhe një nismë të re kombëtare për Shqipërinë 2030 do të ketë një adresim për grupin parlamentar të Partisë Socialiste dhe për kabinetin qeveritar. Mbetet për të parë se çfarë do të njoftoj publikisht kryeministri, do të jetë në orën 10, siç thotë, ditën e nesërme. Këtu kemi mbërritur me këto informacione në fund të hapësirës informative. abcnews.al, faqa jonë e internetit si gjithnjë, sjell detajet e zhvillimeve të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Programet ABC News i ndiqni dhe në radio në 105 FM, po ashtu edhe në rrjetet sociale. Pas një hapësire të shkurtër vjen Ertan Prifti me Sport Center. Bashkë miropafshim.